Это не пикуль. Это стоящий минут. Mesmo da Jônia Curia Nicote. Goti. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen në konferencën sot me për media. Kemi knatësinë që sot jemi para jush këtu të prezantojmë vazhdimin e bashkëpunimit që e kemi me Aliancën Kosova e Re, tashmë me më shumë se 2 vite e gjysmë në komunën e Prishtinës. Ashtu siç edhe kemi deklaruar gjatë gjithë kësaj kohe, edhe pas përfundimit të raundit të parë, që ne synojmë të ndërtojmë shumicën në kuvendin komunal me subjektet me cilat kemi bashkëpunu dhe kemi qenë në koalicion më herë. Kjo ka qenë e dukshme pra sepse ka ndryshu rrethonat në 22 tetor, në raportin e forcave cilat kanë qenë para 22 tetorit dhe cilat janë, sepse tash ato subjektet të cilat kemi qenë në koalicion përfaqësojnë mbi 60% të kuvendit komunal. Me këtë marveshje që prezentojmë sot, ne do të ndërtojmë këtë shumicë dhe zotohemi që së bashku të punojmë me zotin Selim Pacoli dhe me subjektin Alianca Kosova e Re në një bashkëpunim në qeverisje në vazhdimin e reformave të cilat i kemi fillu. Në qëfë se i kini përcjell deklaratat e mija dhe po ashtu deklaratat e zotit Pacoli, e dini se Zoti Pacoli ka thënë se do të vazhdojmë bashkëpunimin në qoftë se merën parasysh pikat programore të cilat i ka paraqit në fushat. Fushatën të cilën e ka zhvillu, unë edhe gjatë fushatës në raundin e parë, kam thënë që ka qenë një fushat pozitive, ka dalu prej të gjithë kundër kandidatëve të tjerë, për shkak se ka folë për gjanat e rëndësishme për Prishtinën, gjanat të cilat Selimi bashkë me subjektin, faqë që vëtëm Selimi se na njëhem pak më moti, bashkë me subjektin e vetë i kam prezentu si gjona tepër të rëndësishme për qytetin. I kemi marë pikat tona programore më të mirat dhe pikat programore më të mirat që i ka pas Zoti Pacoli dhe sot jemi shumë të lumtur që para jush po prezentojmë diçka ndryshe prej krejt koalicioneve dhe krejt marveshjeve të bashkëpunimit tjera që i kemi pa në Republikën e Kosovës. Ne jemi dakordu për një program të përbashkët dhe sot para jush prezentojmë programin e përbashkët të cilin do t'a publikojmë me njëherë pas kësaj konference për shtyp. Është një program dikun 16 faqe të cilin në asë një faqe nuk shkruan asë për poste, asë për ndarje, sepse ne mendojmë se më e rëndësishme ashtë të pari që të merem i vesh për pikat programore. Këto diskutime kanë qenë, unë e them, fare të lehta, për shkak se po e them që nuk kemi mos marveshje apo mos dakordim për atë se si duhet të duket Prishtina. Brenda kapaciteteve tona intelektuale, financiare, të strukturave të dy subjekteve, mendojmë se do të aqojmë për para Prishtinën edhe më tutje që të duket një kryeqytet normal me lazet të barabart në dërmjet veti, por edhe si kryeqytet të jemi të barabart me të gjithë të tjere. Pra me sot, unë e kam thënë që kjo marveshje është tepër e rëndësishme për pjesën pas zgjedhore, posaçërisht për kuvendin komunal, nuk janë certifikuar ende rezultatet, ne presim që t'i kemi 18 asamblejës, Alianca Kosova e Re pret që t'i ketë 4 ose 5 eventualisht, dhe kjo neve tashna e kryon edhe komoditetin që diskutojmë edhe me subjektet tjera. Gjatë ditëve në vijim do t'i prezentojmë edhe marveshjet që mund t'i kemi me subjektet e tjera, ashtu si që kemi thënë që synojmë t'a kryojmë shumicën në kuvendin komunal. Tashmë, me subjektet tjera, do të negociojmë si një grup, për shkak se tashmë e kemi një program të përbashkët dhe tashë tutje e konsiderojmë që jemi një ekip qeverisës për 4 vitet e ardhshme në komunën e Prishtinës. Unë e sot jam këtu me Zotin Selim dhe Zotin Gzim Mehmeti dhe Muedin Nushi, po e them edhe njëherë që kanë qenë persona të kyç në arritjen dhe dakordimin e këtij programi të përbashkët, ndërsa detajet pastaj se si do të funksionojmë si ekip qeverisës do t'i bëjmë pas 19 nëntorit. Tash më e rëndësishmja është që të mobilizohemi në 10 ditët në vijim
të gjitha strukturat e dy subjekteve, të gjithë votuesit tonë, që na bashkangjiten të mobilizohen, të votojnë me 19 nëntor, që ta qojmë suksesshëm drejt përfundimit këtë proces zgjedhor dhe të asigurojmë mandatin. Zoti Selim, faleminderit shumë dhe ju shalut më adresu. Të nderuar media, ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen e juaj. Dihet që kaluan më së 30 ditë se nga djavë, kështu të thotë, nga mbarimi i fushatës. Ne sot kemi arritur me zotin Ahmeti dhe subjekti politik vetëvendosje që të vazhdojmë tutje bashkë rrugtimin në për 4 vitet e ardhme të bashkëqeverisjes, aja që ata dhe zoti Ahmeti nuk ka qenë intencë e jonja apo imja personale që ne të grabitim ndonjë digaster të mundshëm të komunës, mirë po ka qenë synimi imit që kam cek edhe ma herët para medjave, shumë herë që unë do të bëjë një kontrat bashkëqeverisje me cilin do subjekti cili do të merë konsiderat edhe programin tim dhe ky ka qenë pikrish zoti Ahmeti me cilin mund të them që janë pjesa dërmuese e programeve tona të përbashkëta me të cilët ne kemi bë fuzionimin e një projekti të përbashkët me të cilën ne do të qeverisim komunën për 4 vitet e ardhme dhe besoj që është mënyra më e mirë dhe programi më i mirë i cilin ndonjëherë ju ka ofruar qytetarëve të Prishtinës. Dhe me këtë ne ju garantoj dhe votuesve të mi se un kam një kontratë me zotin Ahmeti dhe kjo do të jetë implementimi i pikave kryesore të programit tim të cilët ata i kanë besuar këtë programi. Dhe kështu unë kam gjetë mundësinë që së bashku ta implementojmë dhe mos presim me 4 vite bashkë, mirë po mbrana këtyre 4 viteve që së bashku të implementojmë edhe pjesë të dërmuese të programit tim, mirë po të programit të zotit Ahmeti, që janë programet më të mira për qytetarët e Prishtinës. Ne besojmë që mbrana 4 viteve do të përmirësojmë jetën e qytetarëve të Prishtinës. Unë nuk do të zgjasem më shumë, t'ju jap juve hapësirë, sigurisht që keni ndoshta ndonjë pyetje. Faleminderit. Unë kam thënë nuk kam ndonjë preferencë për asnjërin, mirë po kam për programet e tyre, sigurisht që kjo është programi i zotit Ahmeti se me kabinë që ne bashkë mund të vazhdojmë tutje. Po, po, sigurisht që po. Sigurisht që po. Ne jemi futë bashkë në këtë koalicion dhe kështu do të rrugtojmë. Pavarësisht ku do të gjendemi, në pozitë apo në opozitë, mirë po sigurisht që do të jemi në pozitë, do të qeverisim me Prishtinën, se kjo programi më i mirë i cili mund t'i ofrojë qytetarët e Prishtinës dhe sigurisht që edhe mbrenda ditëve në vijim deri më 19 nëntor, qytetarët e Prishtinës do ta kenë këtë version të ri të programit tyre dhe ata më së miri din ta vlerësojnë këtë. Komuna Mitrovicës është ndarë nga Komuna e Prishtinës, me gjithatë besoj se ja lejojmë strukturave dhe tona në Mitrovicë që të vendosin, por besoj se edhe atje do të ketë lajme tjera dhe të mira shpejt. Sa do të bërë se mund të bëjmë një votu situaj të në shtarën dhe të vendosin? Në nuk mund të garantojmë asë njëri tjetën që ne i kemi në gjep tash votues të tonë dhe paket do t'ja servojmë njëri tjetën, mirë po sigurisht që do t'jetë programi i cili do t'flet me votuesit e qytetarëve të Prishtinës dhe kjo do t'jetë ai programi i cili prapo e potencoj që qytetarët e Prishtinës, pavarësisht cilës subjekt politik i takojnë dhe i kanë taku deri me datën 22 tetor. Ky është programi i së ardhmes të qytetit të Prishtinës. Me rëndësi është që garantojmë shumicën në kuvendin komunal. Kjo tash do të thot një etapë e re për komunën e Prishtinës, etapë e cila ka fillu me 22 të tuë, dhe tash më ne do të kemi shumicën në kuvend. Zotëri Ahmeti, ju në konferencën e parë të fushatës më keni premtuar në parë të lesion isha i pyte atër, që në balotash në së rrasë se ka do të shkoni të vetë në mesë ofertat e partive të tjera. Unë i kom pas... Përsëri e keni përsërit edhe në televizionin ton në debat që në balotash shkoni pa do një koalicion. Jo, në më thonë, nuk kam thonë ashtu. Shqyqyre egzistojnë gjirimet dhe incizimet, dhe unë e kam thonë dikun një vëtë herë publikisht edhe mund t'i gjeni sët. Me pa që kam thonë kështu. Ne synojmë bashkë qeverisje me partnerët të cilët kemi qeverisur në dy vitet e fundit. AK, AKR, LB, Nisma, eventualisht alternativa. Këto së bashku përbëjnë 30 asambles prej 51-ve, që është shumic e qëndrushme për të marë vendimet e mëdha. Kam thënë, nuk jemi në presion para raundit të dytë, por me qenë se do të bëjmë këtë marveshje pas zgjedhjeve,
do të ishte mirë në qëse mund të arrim këtë marveshje edhe para raundit të dytë. Pra, nuk kam deklaruar ashtu si që po thëni ju, po e përsërita që ka kam deklaru, dhe unë e po e thëmë edhe njëherë, e rëndësishmi a kësoj është kuvendi komunal, qeverisja stabile, qeverisja përbasht me dy fushatat cilat mendoj se kanë qenë optimiste dhe pozitive, për të përmirësu jetën e qytetarëve. Unë bashkë me... Unë një blokaj mandi në rrasë nuk pitoni si këtë vëzëvatirë... Nuk po e shqyrtoj atë rrasë hipotetikë. Besoj që jemi shumë më optimist, më pozitiv të flasim me qytetarët për atë se qka i ofrujmë për 4 vitet e arshme. Ne besojmë se me 19 nëntorë këtu për para e keni koalicionin apo marveshën fituse të zjedhe të 19 nëntorë. Falënderit. I urojmë edhe agimit suksese në Mitrovicë. Mitrovicë. Gjemi. Thank you.